Se debatit, si thua justifikimi se na ndodh një padrejtësi. Është dhe vula. Janë dhe ekipet, kanë dhe shumicën në grupit parlamentar, të të vazhdojnë. I uroj sukses kujdo që bën opozitarizëm, edhe ati më të fundit, jo më grupit më të madh në parlament. Por i kërkoj dhe përgjegjësi atyre që thon ky është projekti fitues. Dhe e thon këtë, të bindur që nuk është projekti fitues, por thjesht sepse duan të kenë një karikë. Duan të bëhen këta deputet. Për kë ke këtë? Për të gjithë ata që sot janë elita e Partisë Demokratike që dinë që rinë një projekt që nuk ndryshon. Vula nuk ka për ta bërë fituese Partinë Demokratike. Me vul, pa vul, ky është rezultati. Do matemi me rezultat përsëri. 2025. Ta zëmë se nuk është shpikur fare kjo historia vullës. Kështë rëndë akord qëtësish me njëri tjetrin, që në 2021-in. Shqetësimi im nuk ka qënë ku është shumica e partis, apo pakica e partis, apo pjesa që është të regjur në mbrapsh. Dhe ri dhe është bën një loj spektatorit të dëshpëruar për njarin që ndodhët në familjen e vetë. Nuk është ky shqetësimi. Shqetësimi është, a do t'i japim ne shqiptarve një projekt të ri politik? A do t'ja japim ne, se kur u krijoi Partia Demokratike, nuk ishte vulë akoma, ju deshën ca ditë si ta merte, nuk ishte struktura, nuk ishte seli, ju deshën ca ditë ta merte, por që kur u krijoi si projekt vincent, si projekt fitus. Sot është, po nuk është fitus. Po përse nuk është fitus? Demokratët zgjodhën zotin Berisha, atë duan që po, të jetë lideri, është fitus. Do shta mund të jetë zonja Maltezi, Ergita Maltezi që po flitet, pra, me sa duket kjo parti, Bardhi, të themi atë që është, është parti që po kthehet në një parti dinasti, familjar. Si e tillë nuk mund të jetë kur fituse. Po edhe pak të cen, edhe sigurt mos jetë zonja Maltezi ajo që do ta pasoj Berishën. E shkuara nuk mund të jetë kur e ardhme. Humbja nuk bëhet kur fitore. Kush e beson të kundërtën e kësaj? O janë shpler trut, o nuk ka kuptuar kur nga debati i qytetit, i polisit, ose e di shumë mirë, por bën llogari meskine për të kapur një karike. Nga pushteti që akumulon me votën që mbledh vetë, zoti Berisha, po kushdo që ofën politikën shqiptare në çdo krah. Kjo gjë e ka futur sot politikën shqiptare në një gjendje që është më e rëndë për mua se gjendja e vitit 90. Përse? Sepse ne sot kemi një majorancë totalisht të shteruar nga idetë politike, nuk po flasë për pjesën tjetër, abuzimi, korruptimi, kriminalizimi, këto janë e janë. Po, në njerë këto fshien mbas ideve të reja politike. Dhe njerëzit bëjnë, si tu është hesap, për një logari, ku më del mirë. Dhe në njerë mbyllin njërin sy, etjere, etjere. Opozita, nga ana tjetër, do duhet ta rëzonte këtë majorancë, që përveç korrupsionit, abuzimit, arbitraritetit, akumulimit pushtetit pa kufishëm, ka dhe shterim total të idesh. Ajse Rama bën ture në për Europë, sepse s'ka çfarë flet më këtu. Ka krijuar projektin e emocionit nacionalist. Sepse është fundi, ky është realisht është fundi politik. Nga ana tjetër opozita, rikthehet ke e shkuara e vetë. Si mund të jetë e shkuara e ardhme? Nga ana tjetër opozita, futet një sherr me vetën për 2 vjetë gjysmë 3, në të cilin, në munges totale etike, në munges përgjegjësie absolute, akuzoj njëri tjetrin dhe sot janë bashkë. Çfarë vlere politike ka kjo për shqiptarin, për atë krye familjarin e thjesht, që jam unë dhe kush do tjetër si unë? Çfarë mesajji është ajo? Kur, mbas i themi tjetrit, po ato që kemi thënë e Diramës, ja themi njëri tjetrit dhe pasi bashkohemi. Jemi prapë një parti, s'ka gjë, nuk quhet. Analim loje, thoshim, kërishim të vegjër. Çfarë vlere ka kjo për një qytetar? A, po, ka vlerë për këta individ për të siguruar në i karike deputeti, po. Mund të përsëritet suksesi i vitit 2012 dhe fillimi i vitit 2013, i 2005, më falë, 2004, 2005, dhe që PD-u rikthye në pushtet Bardhi, e shikon, pra, kopi, ato lëvizjet e asaj periudhë kohë, që dhe ti ke qenë pjesë. Se kjo është ajo që flitet, a? PD-u ka pasur dy momente, momentin e parë kur është krijuar, dhe nuk është krijuar si ky model politik që është sot. Është krijuar si një parti ku të gjithë ishin aksioner, ku të gjithë vinin me liri dhe me hapësirë për të kontribuar. Gradualisht degradoi. Erdhi në krizat e veta më të forta, 97,
2000-2001. Nga 2001 ishim mori një kthesë graduale, po që kulmoj me atë që quhet ngjarje e kopit në fillim të 2005-s, në janar 2005-s. Me rikthimin e emrave të tjera. Më tepër se sa një proces i thellë, ka qenë një proces i lidhur me emrat, me legjendën, me mitin e emrave.